Autoriteti Kombëtar i Ushqimit dhe Aksioni i Tij ka çuar në mbylljen e 28 pikave të therrje subjekte të licencuara, të cilat nuk plotësonin kushtet higjieno-sanitare dhe detyrimet e tjera të parashikuara në ligj. Nisma e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit të 3 ditëve të fundit në lidhje me kushtet e therrjes së kafshëve dhe tregtimit të mishit ka çuar në mbylljen e 28 pikave therrjes subjekte të licencuara të cilat nuk plotësonin kushtet higjieno-sanitare dhe detyrimet të tjera të parashikuara në ligj. Për 3 ditësh, drejtoritë rajonale kanë përqendruar punën e tyre në kontrollin e pikave therrjes si dhe në njësitë e tregtimit të mishit. Si rezultat, nga 29 inspektime të kryera për këtë qëllim, janë mbyllur 28 pika therrje në të gjithë vendin, ndërsa për një subjekt është lënë detyra për plotësimin e disa kushteve. Të gjitha rastet e mësipërme, të cilat janë mbyllur, nuk garantojnë as minimumin e standardeve të parashikuara me ligj. Në Tiranë janë mbyllur 3 pika therrje, një punishe qoftesh dhe një e tregtimit të mishit, si dhe një është e paralajmëruar. 4 pika therrje në qarkun e Gjirokastrës, 2 në Berat, 2 në Dibër, 1 në qarkun e Elbasanit dhe një subjekt është paralajmëruar. 4 në qarkun e Fierit, 1 në qarkun e Lezhës, 1 në qarkun e Kuksit, 1 në Shkodër dhe 4 janë mbyllur nga drejtoria rajonale e qarkut Vlor. Ndërkohë, 2 inspektorë të drejtorisë rajonale të Akuzës Tiranë u vunë pranga pas denoncimit të drejtorisë së përgjithshme të Akuzës për abuzimet e tyre dhe shkelje të ligjit pasi kishin licencuar një pikë therrje në fshatin Baldushk e cila nuk plotësonte asnjë kriter ligjor. Të tjera raste denoncimi janë duke vlerësuar nga Akuzëja për të vazhduar me procedimin përkatës. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit garanton se ky nuk është një aksion për një punë e filluar e cila përfundon vetëm me reformimin e plotë të gjithë zinxhirit të sigurisë ushqimore në vend. Çdo tentativë për të rihapur aktivitetet e mbyllura do të ndëshkohet maksimalisht, ndërsa kujtojnë se në sitën e ti do t'jenë të gjitha thertoret dhe njësitë e tjera të tregtimit të mishit. Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural dhe Aku zotohen se do t'i japin prestigjin e munguar të gjithë inspektorëve të sigurisë ushqimore në vend të cilët respektojnë ligjin dhe do çojnë përpara drejtësisë çdo rast abuzimi apo korrupsioni.